Situata e përmbytjeve në zonën e Shkodrës, edhe pse prej dy ditësh reshjet kanë pushuar, vijon të përkeqësohet. Sipas njoftimit të bashkisë së këtij qyteti, për mëngjesin e 26 janarit, niveli lumit Drin, ai liqenin, si dhe siperfaqja e përmbytur në njësinë administrative ana e malit vijon të shtohet. Gjithashtu numri banesave që kanë ujë në oborre nga 15, mëngjesin e kësaj të njëjtë ka shkuar në 30, ndërsa është rritur edhe lartësia ujit në rrugën e obotit, e cila ka shkuar në 90 cm. Sipas zyrës së shtypit në bashkinë e Shkodrës, kjo rritje e prurjeve të lumit Drin që ka shkaktuar edhe zjerimin e hartës së përmbytjeve në mungesë të reshjeve jo vetëm në Shkodër, por në të gjithë zonën e basenit të Fjerzës, mund të shkaktohet nga vazhdimi i shkarkimeve nga hidrocentralet në kaskadën e Drinit. Sipas bashkisë së Shkodrës, kjo e fundit nuk ka informacion zyrtar në çfarë niveli po kryen shkarkimet, por rritja e prurjeve pa reshje mund të shkaktohet sipas tyre vetëm nga shkarkimet e hidrocentraleve. Pra edhe pse reshjet kanë pushuar prej dy ditësh, shkarkimet nga hidrocentralet duket se po vijojnë të japin të njëjtin efekt si në kohën kur kishte reshje të dendura. Ndërkohë në Lezhë situata paraqitet më e qëndrueshme, ku niveli degëzimit të Drinit si dhe sipërfaqet e përmbytura nuk kanë përkeqësim të situatës.